në këtë moment ndjehen skeptik, të çuditur, mohues, pse jo? E si mund të gjetur një kurë shqiptare në kurë pra në Shqipëri kundër Covidit, ndërkohë që Covidi është paraqitur si murtaja e shekullit, është krahasuar gjerësisht në mënyrë intensive me atë që quhet gripi spanjoll, që ka vrarë me miliona vet. E gjithë bota po përjeton një kaos për shkak të këtij virusi ose për shkak të politikave që janë ndjekur për parandalimin dhe frenimin e këtij virusi, kjo mbetet për të diskutuar. Ekonomitë të tëra janë shkatërruar, bota ka hyrë në kolaps ekonomik, familje të rënuara, jetët tona të gjithëve ne kanë ndryshuar. Atëherë, a ka shanse që në këtë situatë, kur e gjithë bota po kërkon një mjekim, ky mjekim të jetë gjetur në Shqipëri? Ndoshta, ne nuk jemi mjek, nuk jemi ekspert, nuk mund ta vendosim ne. Por e sigurt është që ka një grup mjekësh shqiptar që ka përgatitur një përzierje bimore, për të cilën ata kërkojnë asgjë, as më shumë, as më pak se sa testim. Ata nuk pretendojnë se janë Nobelist që kanë gjetur një eliksir që do të shërojë botën, pretendojnë se kanë gjetur një kurë që sipas tyre funksionon. Dhe këta mjekë shqiptar i kanë kërkuar qeverisë shqiptare gjën më normale në botë, testimin. Madje kanë marrë përsipër edhe shpenzimet e këtij testimi. Por ky testim është refuzuar. Për këtë arsye unë sot kam të ftuar në studio doktor Gzim Boçari, një njerëz me reputacion të shkëlqyer, një jetë të tërë në mjekësi, në pedagogji, farmakolog, shefi i departamentit farmakologjisë, gjithashtu dhe një aktivist i drejtave civile, i cili vjen këtu për të folur sot si përfaqësues i këtij grupi mjekësh që ka përgatitur këtë përzierje. Zoti Boçari, mirëmbrëma. Mbrëma, ju falenderoj për ftesën. Unë jam shumë i nderuar që ju kam juve sonte. Mendoj që jap një kontribut me nëpërmjet këtij emisioni, juve po jepni një kontribut të çmuar për të sqaruar problemin. Dhe nganjëherë gjërat e mëdha janë shumë të thjeshta për të zgjidhur, por duhet vullneti politik. Deri tani ky vullnet politik po pengon për arsye të mentalitetit që neve kemi. Unë ju kam parë në një televizion tjetër ku ju keni dhënë një intervistë dhe keni Me sqaruar Xhaxhiun. se çfarë ka ndodhur nga momenti që ju e keni krijuar këtë përzierje, ju bashkë me kolegët tuaj, Është sepse një ju grup, është një grup puni. pikërisht Unë dua ta jam theksoj këtë që ju person. ngulni këmbë, që jeni aq modest sa duhet dhe thoni që jeni njëri prej, jo i vetmi, njëri që ka punuar për këtë përzierje. Dhe po pas jemi takuar dhe kam qenë natyrisht shumë interesuar, por publiku i EOQ-s do doje ta dëgjoj nga goja juaj. Është një përgatitje, një preparat me origjinë natyrore, as pak i dëmshëm, zero i dëmshëm, për efektivitetin e cilit unë si mjek jam 100% i bindur. Cila është eksperjenca ime si mjek? Jam diplomuar në vitin 70, kam filluar punën në spitalin numër 1 në vitin 72, në vitin 78 kam qenë në katedrën e farmakologjisë. Dhe nga viti 92 deri në 2018 kam qenë shefi i departamentit të farmakologjisë. Kam qenë për 2-3 vjet të fundit drejtori i Institutit të Bimëve Mjekësore. Në të gjitha aktivitetet që janë zhvilluar shkencore për farmakologjinë, përfshi dhe ato ndërkombëtare, kam marrë pjesë në shumë aktivitete, nuk është vendi këtu. Pra eksperiencën klinike dhe eksperimentale e kam të gjerë dhe jam nga të paktit mjek në Shqipëri që kanë punuar edhe në eksperiment me miun, me kafshën eksperimentale, kanë bërë prova klinike dhe e njoh edhe teorinë edhe praktikën e medikamenteve. Është konkluzioni i shumë mjekëve në botë që kur vinë në fazën e pensionit, themi që maturohen, preferojnë produktet natyrore. Preparati në fjalë është një preparat i karakterit bimor, zero toksik, për efektivitetin e cilit kemi 10 videodeklarime për efektivitetin e tij. Kushtet. Duhet që të fillohet sa më shpejt me të konstatuar që është COVID pozitiv. Mekanizmi veprimit, mekanizmat intime, si që njifen për një pjesë të medikamente, jo për gjitha medikamente që kemi në qarkullim, ja di mekanizmat intime të veprimit, mekanizmat molekulare, por a i vepron si një integrator, si një regulus i imunitetit. Pra, e dominon temperaturën, bën që ajo të mos bëj temperaturën pik, sepse frenon të gjithë mediatorët e inflamacionit, atë që bëjnë shumica e këtyre medikamenteve tjera,
hidroksiklorokina, ivermektina, që rekomandohen në botë, këtu te ne nuk janë përdorur, për arsye se qëndrojmë strikt vetëm fjalës protokoll. Po jo çdo gjë është në protokolli, patjetër që duhet, por duhet jenë edhe studi... Po dhe protokollet rishikohen. Rishikohen patjetër, po që të rishikohen këto protokolle, duhet që të kesh një studim alternativ edhe të vlerësosh, pra mjeku për një mjekim të ri ose të vjetër, ke i smuri konkret, vlerëson anët e forta dhe anët e dobta, anët pozitive, anët negative dhe vlerëson kush duhet zgjedhur ke ky smur dhe ndryshon mjekimin sipas rastit. Doktor, ju jeni bindur në suksesin e kësaj përzierje për shkak sepse po pra, atë do thoja. Pra, se pikërisht sepse keni testuar në DNA-n time janë mbi 100 vet që kanë provuar 100 kanë qenë me sukses. Atë janë 200 apo më shumë. Nuk shiko, një grup aq i vogël do nuk kemi institut, nuk kemi infrastrukturë që të ndjekim. Jo, por mund të shumë testime. Për kushtet që kemi. Dhe prandaj kërkojmë o qeveri, ngarko në mënyrë të pavarur, një mjek, 2-3, të bëjmë protokollin së bashku, ta ndjekin ata, t'japin ata rezultatit dhe t'i diskutojmë. E vërteta flet vetë. Tani unë për t'ja zgjuar kur rreshtjen publikut, po dhe për t'i dhënë të kuptoj publikut që nuk bëhet fjalë këtu për ndonjë mashtrues ordinar nga ata që shikojmë në për televizione që të shërojnë duke prekur kanatierin, që të shërojnë me telefon, të gjitha to... apo që të shërojnë me hudhra. Video, me... jo, hudhra, më falë, ka duhet me kujdes, të shërojnë për disa gjera, nuk të dëmton për disa gjera. Jo, flasë për hudhrën me kontakt, nuk them të përdorësh për ushqim apo për preparat. Unë sigurisht të gjithë dhe hudhrës. Aje që quhet efekti placebo, pra një efekt që nuk lidhet me mekanizmin farmakologjik, me veprimin kimik të substancës. Si që është aspirina. Lidhet me besimin e pacientit. Me besimin, por edhe besimi nuk është pak. Duhet shfrytzuar në sensin pozitiv. Jashtë spekulimeve, nuk duhet lejmë spekulime. Duke qenë se ju keni testuar këtë preparat në shumë njerëz me sukses, unë do të doja të filluar që nga familja, që nga fëmijët e mi, në praktikë. A e keni përdorur në familjen tuaj? Patjetër. Keni pasur të smur në familje? Jo, nuk kam pasur të smur. A keni testuar për pjesën toksike? Jo, par... e kam testuar, isha i bindur për përmbajtjen që duke ditur përmbajtjen e di që nuk është toksike. Por ta provojmë që të mos smuremi, edhe nuk kam pasur të smur. A, do më dhe ka funksionuar si profilaksi? Mund të mendohet që ka funksionuar? Në familjen time, por këtë nuk guxoj ta them, për mjekimin guxoj ta them se kam dhjetra e dhjetra të smur, që e kanë deklaruar edhe me video. Ndërsa, për profilaksin, numri të smurve është i pakët. Ndërmjet tyre është një mjeke epidemiologe në Durrës, Troplini. Po. Zonja Troplini. Dhurata Troplini. Po, eksakt. Që ma ka deklaruar këtë, e nuk e di, thash, nuk mund ta them, nuk i thash as po as jo. Kam bindjen që po. Sepse vetë kam kaluar dhe un kam titrin e IGG-ve 92. Të tjerë e kanë 50, 60, 70, as kanë kaluar. Ta publikun çfarë do të thotë titri i IGG-ve? Pra, 52 apo 62? Kur normalisht, në qofë se bëjmë antikorpet specifike anti-Covid, i kemi poshtë njëshit, një njësi. Kur kalon së mundjen, këto rriten 30-20. Me vaksinën, varet si mas metodës, përshkon të 20-30. Pra, ju vet, po thoni se ju keni aqë antikorpet si, sa një njëri që e ka kaluar? Jam pak më lartë. Është rastësit e unë. Duhet të aprovojnë 10-ra të tjerë, pra të meret themi në kuptim çfarë kërkojmë neve. Na jepet e drejta ose ta studioj qeveria, dy specialistë, tre, sa vendosi Ministria e Shëndetësisë, një lagje, një shkollë, një fshat. Ata të bëjnë me këta që ju realisht i keni testuar, njëra nga këto është zonja Dhurata Troplini. Po. E cila është mjeke epidemiologe, ne e kemi në lidhje Skype, do të lidhemi me të për të diskutuar. Dhe të tregoj përvojën e saj. Mirëmbrëma zonja Troplini. Mirëmbrëma, ju përshëndes të gjithëve. Ju faleminderit shumë që pranuat ftesën. Ju jeni një nga personat që ka përdorur përzierjen e doktor Boçarit dhe kolegëve të tij. Po. A mund të na thoni po, me dy fjalë si rat në kontakt me këtë, çfarë përvoje personale keni? Atëherë, historia ime në lidhje me Covidin fillon që me datë 4 shkurt, datë në të cilën del pozitiv me test të shpejt in vëlla. Dhe duke ditur që profesori kishte një eksperiencë goxhat madhe në lidhje me mjekimin alternativ tek qindra pacient
që kishte rezultuar shumë i suksesshëm. Me njëherë shkova, kontaktova me profesorin dhe kërkova një dozë mjekim për tim vlla. Duke i shprehur njëkohësisht edhe frikën ndaj vetes dhe ndaj pjesëtarëve të tjerë të familjes. Dhe unë njëkohësisht jam dhe person astmatik dhe alergjik. Pra, dhe prandaj jam skeptike. Pra jeni rrezikuar me ato që quhen smundje shoqëruese. Pikërisht. Dhe jam skeptike në lidhje me përdorimin e kortizonikëve, në lidhje me përdorimin e antibiotikëve, sepse kemu ka ngoxha efekte anësore. Dhe profesori më dëgjoi me vëmendje dhe më sugjeroi që pse jo dhe ti dhe ty do të bëj shumë mirë ky lloj mjekimi. Këtu fillojmë paralelisht mjekohet imbëlla dhe unë. Unë pa pasur asnjë lloj shenje klinike, thjesht marr mjekimin për astmën. Është një mjekim. Se duke qenë se ishit e sigurt që nuk ju bënte keq, ndoshta mund t'ju bënte mirë për astmën. Atëherë, jo. Duke qenë se ishte një mjekim me origjinë bimore, pa antibiotik, pa kortizonik, që rastësisht apo nuk e di, ju a shpjegon profesorin, ndikon dhe trajton njëkohësisht dhe astmën, e mora dhe për astmën dhe për parandalim nga ana ime. Po? Pastaj? Dhe gjatë kohës që është trajtuar me këtë medikament imbëlla, jam trajtuar paralelisht dhe unë. Më pas, historia vazhdonë së muret nusja e imbëllaj, së muret prindrit e mi më rrallë, babaj, nëna, im shoq, së muren dhe fëmijët, e kalojnë më lesës atë të rriturit, dhe të gjithë të rriturve, unë i kam përdorë të njëjtin mjekim. Pra, medikamentin në formë aerosoli që ka bërë profesor Gëzimi. Pra, shtëpia juaj u kthye në një kuptim në spital dhe ju i shërbeni të gjithë këtyre njerëzve me aerosoli. Atëherë, pikërisht, unë isha e vetmja që isha në gjendje të shërbeja të gjithë të tjerëve, madje krijova dhe disa kartela për secilin, ku bëja ndjekjen dhe kursin klinik të secilit. Pas ka qenë një rielit i shohë që e pas kemi humbur, do të kështë qenë përvoja shkëllqyër të ishte registruar gjithë shka që ka ndodhur në atë familje. Po tani, si janë këta persona që kaluan Covidin, ose që lartë qoftë nuk e kanë kaluar? Vëllaj, nusja e tim vëllaj, nëna ime, im shoq, janë një gjendje shumë të mirë. Kjo, brenda 2 javë të qeni? Fëmijët janë një gjendje shumë të mirë. Atëherë, duke filluar që nga data 4 shkurt dhe deri në këto momente gjendja është shumë e mirë. Ndërkohë, baba im, duke qenë se është diabetik, pati dhe insuficiencë renale, bëri dhe hematuri, bëri dhe ca komplikacione të cilat unë isha e detyruar të shtroja në spital, saturimi i ranë në 86, isha e detyruar të shtroja në spital të bëja dhe konsult me specialistë të tjerë. Dhe të merja mjekim shtesë. Prandaj, baba im vazhdonë të jetë i shtruar në spital, është në gjendje të mirë, të qëndrueshme, është në rikuperim e sipër. A mund t'ju pyesim me çfarë mjekohet nga Covidi në spital? Jo, mjekimi është marrë më tepër për infeksionet të traktit urinar, për diabetin. Pra, nga Covidi është i shëruar aktualisht? Po, mendoj se po. Pra këto janë, po lufton tani pasojat, duke qenë se ka pasur sëmundje bashkëshoqëruese. Pikërisht. E kuptoj. Zonjë, ju ndërkohë jeni epidemiologë, pra nuk jeni një njëri zakonshëm si unë, dhe natyrisht që keni edhe këndvështrimin tuaj për mënyrën se si shteti shqiptar, sistemi shëndetësor kanë përballuar pandeminë. A keni ju një opinion pozitiv apo negativ me një vërejtje me sugjerime? Unë jam mjek epidemiologe, por e veçanta ime është se gjatë gjithë kësaj historie të Covidit, nga fillimi i Covidit e deri tani, unë kam qenë shtatzënë dhe jam bërë me një djalë. Dhe vazhdoj të jem me leje lindje. Dhe prandaj unë nuk kam qenë aktive në luftën kundër Covidit, nuk kam qenë në marrëdhënie pune. E kuptoj. Kjo është arsyeja që unë mendoj që nuk kam rënë, nuk kam pas asnjë rast që të bija në kontakt me Covidin,
sepse kam qenë në kushte shtëpiake, jam ruajtur gjatë gjithë kohës, sepse kisha frikë edhe për fëmijët, më kupton? Ju kuptoj. Dhe nuk kam pasur rast që të dyshoja që mund të kem pas kontakt me virusin dhe kem kriju imunitet. Kjo e para. E dyta, përsa i përket vaksinimit, po? Më të thirja që të shkoja të vaksinohesha në një datë të caktuar, u paraqita një ditë më vonesë për shkak se djalin e kisha të sëmurë një ditë më parë, dhe mu refuzua e drejta e vaksinimit me arsyen absurde që kaloi emri. Mos vallë keni shpëtuar, zonjë? Megjithatë, unë tani e mendoj që kam shpëtuar. Mendoj se ka qenë më mirë. Edhe unë ashtu mendoj. Edhe doktor Boçari po thotë se është dakord me mua që është më mirë që nuk jeni vaksinuar. Atëherë më lejoni edhe një pyetje tjetër. Ju jeni mjek dhe sigurisht që keni koleg. Ju thatë që keni qenë me leje lindje, po besoj që keni komunikim njerëzor shoqëror me kolegët tuaj. Patjetër. Dhe ata me siguri e dinë mënyrën se si jeni kuruar ju dhe antarët e tjerë të familjes. Pak a shumë, po. Pra, dinë të paktën që është një përzierje bimore, që nuk keni marrë... Po, patjetër. Si është opinioni i tyre? A duhet përhapur kjo? A duhet testuar? A i duhet dhe një shansë këtyre mjekëve që e kanë përgatitur? Janë shumë kurishtar, janë shumë kurishtar që të din informacion të më të detajuar dhe se jo, ta studiojmë sepse do ishte në të mirë të gjithëve. Kolegët e mi gjatë kësaj periudhe kanë punuar me orare të zgjatura, te i kapaciteteve, kanë sakrifikuar jashmase dhe pothuajse 90% e kolegëve janë infektuar. Një pjesë e mirë e tyre e kanë kaluar këtë sëmundje në kushte tepër të rëndë. Zonjë, në qoftë se më lejoni të redaktoj ose të plotësoj mendimin e doktores Duratës. Pra, unë u shpreha mendimin që ishte shans që nuk e ka bërë vaksinën. Por njëkohësisht, doktores Durata ka bërë titrin e IGG-s dhe i ka dalë, nuk më kujtojnë që... Sa ju ka dalë titri IGG-s? Atëherë, duke qënë se kam bërë analizat vazhdueshme për familjarët e mi, thash pse jo, të shofë se ku jam dhe vetë, sepse deri para 3-4 ditve, po prisja rallën dhe unë të sëmuresha si ato. Pastaj, kur mora përgjigjen analizave, pash që titri i IgG-ve ishte 127. Pra është një titër që, në qëse ne unë jam me titër 0, më vjen ralla, bëj vaksinën, titri i IgG-s, pra ajo që themi mbrojtje që mjep vaksina, do shkoj të 20-30. Pra zonja është ka imunitetin që do të jepni 6 vaksina. Është e super mbrojtur. Jo, është super mbrojtur. S'ka nevojë. Dhe në qoftë do e bëj, do të ketë, a kanë këto vaksina që rrethot literatura, se ne s'kemi eksperiencën asnjëri nga ne, jemi studius që shohin sot bota, thotë që ka këto rreziqe, ka rreziqe të shumta. Pra, vaksina është një medikament tjetër i përpunuar në laborator, por akoma i pastuduar, po bëhet studimi të shitë, po bëhet direkt në njerëz, dhe nuk dim si do tjetë e nërëcëmi e kësaj vaksine. Përsa kohë mbron kjo vaksin? E kuptoj. Kurse titri këtyre korbeve, antikorbeve, IgG, që rriten mbas aerozolit, që ndroni lartë të paktën për 6 muaj, fillon në rënje me ndjekjen tonë. Për doktores Duratën, do të ndjekim, do t'ja rikujtoj që bëhe dhe njëherë, je lutur ta bësh dhe njëherë. Edhe për këta pak numra që neve kemi. Por shteti mund ta studioj lehtësisht me një kosto të minimale. Çfarë është marrësh një kontingjent 200-300 smurësh, ti ndjekësh. Si shkon titri? Pra, a ka efekt parandalus? Një studim. Studimi tjetër. Ka efekt mjekus? Do roli të shtetit në këtë histori, por ndërkohë... Po, shumë i thjesht roli i shtetit, është rubineti që hapet ose s'hapet. Patjetër, po meqense zonja Durata më tha përpara emisionit se duhet të shkojë në spital për të kujdesur për babain e saj, do t'i japim lehtë që aty të shkojë. Nëse keni gjë për të shtuar, zonjë, përpara se të largoheni? Po, në spital jam në reanimacion, në reanimacionin e Covidit, dhe është një dhomë në të cilën janë të shtruar 4 pacientë dhe secilit i qëndron nga një afër, i cili ose ka kaluar Covidin, ose është duke e kaluar paralelisht me atë person Covidin. Pra në spitalin e Durrësit lejohen familjarët brenda?
lejohet një person. Ky është lajmi shkëlqyer. Ju besoj keni ndjekur lajmin që një nga arsyet që ja ulte moralin të smurve me Covid ishte që izoloheshin sikur të kishin murtajën dhe nuk takonin asnjë anëtar të familjes. Madje në muajt e parë nuk lejoheshin as telefonat celular. 6 mujore i parë ka qenë një ferr. Prandaj dhe unë përzgjodha spitalin e Durrësit për këtë arsye, sepse babai im nga gjithë kohës kanë qenë në kontakt me mua dhe me familjarët e tjerë, dhe jo kontakte drejt për drejt, por duke qenë kati parë, vinin dhe takonin nga ana tjetër e dritares, dhe i ka bërë shumë mirë. Do vi dhe unë në Durrës. Do të të mjekoj me shpi. Do të thoja që me sa kam vënë re, nëna ime ka pasur probleme me depresionin gjatë kësaj kohet të kalimit të Covidit. Ka pas krizat të shpeshta, gjëtë të cilën une vere dhe tek të shtruarat me Covid në spital. Të shtruarat femra janë shumë të ndjeshme në këtë drejtim. Është folur shpesh për depresionin, por si pas meje kur nuk është bërë sa duhet për ta zgjidhur, sepse ky gogoli i virusit, masat ekstreme, ndalimi i kontakteve, ndalimi i vizitave, thjesht e ka rënduar situatën psikologjike të këtyre pacientëve. Kjo është përshtypja ime nga jashtë, po ju jeni sigurisht atje nga brenda. Megjithatë ju më dhatë një lajm të mirë që në spitalin e Durrësit lejohet kontakti drejt për drejt me pacientët. Atëherë, kontakti drejt për drejt, por jo personat që nuk e kanë kaluar, sepse do vënin në dorëzim. Patjetër, e kuptoj, ama nuk janë të mbyllur në një qeli. Pa kontakt me njerëz të gjallë. Jo. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe ekipi që i shërben është një ekip i mrekullueshëm, me të rinj që janë të palodhur non-stop në çdo orar. Dhe kjo më ka mahnitur, më ka surprizuar. Jam tepër e kënaqur. Edhe unë jam shumë i gëzuar që të dëgjoj fjalë të mira për kolegët tuaj, sepse vërtet nga sot do duhet filloj të mendoj ndryshe për spitalin e Durrësit, nuk e kam njohur. Që të them vërtetë, nuk kam pasur opinion as negativ as pozitiv, po kjo që po më thoni ju po më entuziazmon. Dhe besoj që kjo me siguri është përkthyer në rezultate, me siguri është vdekshmëria më e ulët. Kur punohet me përkushtim, kur ka kontakt njerëzor, kur pacienti ndjen ngrohtësinë e mjekut, edhe të antarit të familjes. Do duhet të kërkonim statistika për këtë, doktor Boçari. Mendoni që statistikat mund të na thonë diçka në këtë rast? Është problemi i Ministrisë së Shëndetësisë i Shtetit, i drejtimit se ne çdo gjë kemi të centralizuar politikisht. Pra duhet të hapet valenca, të studiohet, të bëhet database, si do të bëhet database-i? Merë eksperiencën e shteteve më të përparuara. Edhe plotëso ato statistika. Edhe pastaj interpretimi do të diskutim të rrjedhës shkencore, që nuk është se ti që nge i djathun, që nga mi majtë edhe që nga i marmish. Jo, shkenca do të vërtetën. Zonja Turtin, do të rini akoma me ne? Jo, më duhet të largohem, unë ju falenderoj. Po. Dhe do doja thuja që si mjekë epidemiologe, dhe shikoja shumë të nevojshme rritjen e numrit të testimeve, dhe do ishte shumë e mirë në qovë se kjo është e vërtet, sepse unë në fundit të regova eksperiencën time, në qovë se do vazhdonin studimet dhe rezultati do ishte ashtu si që unë shpresoj, do ishte një lajmë shumë e mirë. Do ulte goxha numrin e infektimeve dhe do i vinte fundi edhe kësaj smundje të vështirë. Më bëtë të bëj vetëm një pyetje të fundit nga që kërkuat studime. Si e përktheni ju qëndrimin indiferent të Ministrisë Shëndetësisë kundrejt një propozimi mjekësh shqiptar që thonë kemi një përzierje bimore, hajta testojmë? Pse refuzonet? Më duket absurde që nuk di që atë themë. Pse jo, jemi në një situatë ku kërkojmë ndihmë në çdo lloj mënyre. Pse jo një përzierje bimore që s'ka fare efekte anësore, se mos të studiohet. I kemi mundësit, laboratoret janë. Ju faleminderit shumë, zonja Troplini. Uroj shërim sa më të shpejt babait tuaj. Dhe ju uroj këthim të shpejt pranë pacientëve në tashmë në rolin e mjekës. Mjekës zyrtarisht në spitale dhe suksese në këtë betejë. Sigurisht që fronti anti-Covid ka nevojë edhe për ju. Ju faleminderit. Mirupafshim. Në qoftë se më lejoni. Patjetër që ju lejoj. Të plotësoj mendimin e fundit të doktoresh Troplinit. Duhen bër tampone. Po duhet ndryshuar politika. Neve izolojmë të gjithë popullatën. U bë testimi, dole pozitiv, duhet izoluar
ky që është pozitiv dhe duhet mjekuar ai mundësisht në shtëpi. Me mjekimin ton mjekohet lehtësisht çdo njeri në shtëpi, dhe ai që ka nevojë pastaj edhe për ndihmë spitalore të shkojë. Por kjo do të zbrazi më një herë spitalet, do të zbrazi reanimacionet, do të paksohet shumë numri. Por duhet izolohet i smuri, jo të izolohet lockdown e gjithë popullatë, ishtë ndoshi. Jo, të vazhdoj normalisht. Kjo është, këto janë politika. Edhe këto politika duhet i diskutojmë, duhet diskutojmë në disë specialistëve. Jo të vendosi politika, politikani. Si mund të vendosi Edi Rama për këtë punë? Doktor Boçari, sot ka dhënë ndërheqjen një nga antarët e komitetit ekspertëve, i nderuari Tritan Kalo, i cili e ka bërë të ditur këtë përmes një statusi në Facebook. Ka bërë një deklaratë të gjatë, ka sqaruar qendrimin e tij. Besoj që ja vlen që ta dëgjojmë të dy bashkë, ta dëgjojë edhe publiku dhe ta komentojmë. Nëse regjia e ka gati, do ta ndjekim në ekran deklaratën. Shëndetësor është dorëhequr si antar i Komitetit Teknik të Ekspertëve. Përmes një postimi të gjatë në Facebook, ai është shprehur se dorëhequja e tij ka ardhur për shkak të kritikëve apo edhe politikës që kanë përçarë mjekët. Kalo shton se shumë prej mjekëve janë premtuar projekte dhe poste në rast se ndryshon qeveria në 25 prill. Postimi plot i Kalos. Kohë covidiane. 4 mars 2021. Mjek dje sot dhe në çdo kohë. Mjek në ditë mira, por edhe në ditë vështira për vendin. Thjeshtësia, përkushtimi, puna dhe profesionalizmi të nxjerrin të denjet të papërlyer në bregun e lumit të jetës profesionale. Maturia nis të shfaqet kur merakosemi më shumë për të tjerët se sa për veten. Shprehet mendja më brillante shekullit të 20, Albert Einstein, si mjek, si prind, si qytetar dhe si atdedashës, më zhdashur dhe më duhet të bëj shumë e shumë sakrifica. Vendi mjeku qytetar është aty ku ai për çdo çast duhet të kontriboj në radhë të parë për mirëqenien shëndetësore të bashkëkombasve të tij. Atë dhe quhet vendi ku ke lerë, ku ke ndarë të mira dhe të këqijat e tij me bashkëkombasit e tu. Ai duhet në përjetësi, jo vetëm kur i miel atij të mirat e tij përmes projekteve OJQ-iste apo përmes bashkëpunimeve me qeveriun e radhës. Këshillat nga lart në rehatinë e Berlinit, Austinit, New Yorkut, Romës, Madridit, Londrës, Athinës, Ankaras apo të Parisit kanë më shumë vlerë kur i dëshprehësit e tyre u bëhen krah kolegëve mantelbardh, të cilët sot vënë edhe jetën e tyre në rrezik për të çliruar shëndetin e bashkëqytetarëve të tyre nga kjo murtaje e shekullit të 21 me emrin SARS-CoV-2, COVID-19. Nëse një pjesë e juaja kanë marrë premtime poste elektorale, për poste administrative, për projekte të majme me fondet e bashkimit e Europian, OBSH, USAID, apo të qeveriu të pas 25 prillit 2021, ju mirë kuptoj, nëse veproni nga lajt motivin dërshegullor, se nuk ka armik më të egër për shqiptarin se ve shqiptari, ju më shiroj. Më 31 janar 2020 është krijuar nga MSHMS, një komitet prej 11 ekspertësh për mirë menaxhimin e epidemisë së SARS-CoV-2, COVID-19, në të cilin kam dhënë edhe unë kontributin tim modest si mjek, sepse jam i vetmi që nuk jam drejtues ose funksionar nga të gjithë antarët e tij. Si kur do herë, edhe kësaj here, Orditike e bëri të mundur t'i përçoj mjekët në qëndrime dhe në kontributin e tyre për t'u përbadhur me këtë flamë barë botërore. Kemi ekzistencën e një koshme të 3 komiteteve zyrtare, apo jo, 1. Atë të qeverisë aktuale, 2. Atë të presidencës, LSI-s, dhe 3. Atë të partisë demokratike, ose opozitas në një term më të gjerë. Në një kohë kur duhet bashkëveprim te i përkatsive partijake, ne mjekët jemi të vendosur në 3 logore, turp dhe shkuar turpit. Nuk e imaginoja kurrë se karriera dhe makuteria do të mbrinte një pikë të tillë që edhe përballë një sfide ekzistencialiste kombëtare do të ishim të ndarë në 3 stane. Gjithologët dhe analistët na bin kudo dhe ngado, brenda dhe jashtë kufive gjeografik të Trojeve Arbërore. Tollovia e krijuar në mendjet tona kurrë nuk ka qenë më e madhe. Qoftë kjo edhe e fundit në udhën e demokratizimit dhe të mbrothëzimit të Trojeve Arbërore, atdheu të përbashkët të gjithë shqiptarve, kudo që ato sot frymojnë,
4 mars i shënon edhe fundin e bashkëpunimit tim zyrtar me këtë grup të emërtuar, Komiteti Përhershëm për Infeksionin e Përhapur nga Koronavirusi i Ri. Ju jam shumë mirënjohës për mirëbesimin që treguan ndaj eksperiencës dhe përkushtimit tim. Nëse dikush nga kritizerët e gjithologët e ka dëshiruar këtë vend, ai ose ajo e ka të tashmë të lirë. Unë këtu jam dhe kur nuk do heq dorë nga kontributi për të shërbyer atyre që besojnë në punën, për kushtimin dhe profesionalizmin tim, por edhe për të dhënë ndihmesën time në mbarvajtjen e punëve për të përballur me këtë pandemi, nëse një gjë e tillë do të vijoj ende të më kërkohet. Together forever. Ky ishte opinioni i Tritan Kalos, arsyeja pse ai largohet nga komiteti ekspertëve. E ka thënë shumë qartë. Dhe unë respektoj për faktin që është ndër ata që jo vetëm që kemi të gjithë mjekët që kemi marrë diplomë mjeku, kemi bërë betimin e Hipokratit në ditën që jemi diplomuar, por ai dhe respekton si dhe shumë të tjerë. Edhe unë mendoj që respekton. Pra po nën kuptonin se ka disa që nuk e respektojnë. I nënshtrohen politikës. Tu është politika që duhet të reflektojë. Ku shkojmë? Pra nuk është e mira e këtij apo e tij, është e mira e këtij populli shqiptar. Po politikanët besoj që kudo, jo vetëm në Shqipëri, kudo në botë përpiqen të kontrollojnë. Të kontrollojnë sa më shumë sfera të jetës, të kontrollojnë profesionet, kontrollojnë grupime njerëzish. Po jo trajtimin anti-Covid. Sepse nuk di ta trajtosh. Ju mendoni se kjo është arsyeja që kirurgu nëse e mban bisturinë mbrapsh, do presi gishtin e tij, nuk do presi plagën. Pra ju mendoni që kjo është një dorëheqje proteste ndaj mënyrës se si qeveria ka shpërfillur opinionin e mjekëve? Është shprehur shumë qartë. Pra ju po supozoni që në komitet këta ekspertë kanë dhënë mendime profesionale dhe qeveria nuk i ka dëgjuar? Të paktën Tankalo nuk është dëgjuar, të tjerët nuk i di. Po na ja do çoma me siguri është dëgjuar. Sot është shpallur kandidate për deputete të Partisë Socialiste. Nuk kam komunikuar direkt me të, do jetë e mira të na mblidhen në një tryez, disa ata që pranojnë të vinë këtu nga këta antar të komitetit. Unë vi dhe përballem me të gjithë duke dhënë mendimin tim, secili ka drejtë mendoj, është i lirë. Doktor, unë këtu përpara kam tekstin e emailit që ju i keni dërguar të gjithë antarëve të komitetit. Shumicës, nuk i kam ditur, nuk i po të më thuash, shkruaj kush janë 11 antarët, nuk i di, ku mund të gjej, mund të jetë defekti im. Po ja keni dërguar shumë njerëzve, shumicës, më thuaj ja emrat dhe them po. Për shembull Najado Çomos, po. Ja keni dërguar po. Mirë Rakacollit, po. Tritan Kalos, po. Plupi Peros, po. Skënder Brataj, kam biseduar në telefon. Pra ka është dhënë në protokoll, po. A, dhe përgjigjja e tij ishte nuk është në protokoll. Nuk është, nuk mundem. Më ka shprehur gjithë respektin për punën. Kam pasur studentësh, mosh më re se unë. Kush janë të diplomuar mbas vitit 78 në Universitetin e Tiranës, më njohin se më kanë pas pedagog të farmakologjisë. Po mirë, unë kam vështirë ta kuptoj çfarë do të thotë protokoll, sepse protokoll... Biblën dhe Kur'anin e dim që nuk mund të ndryshojnë. Nëse ndryshon një gërm, ato nuk janë më Bibla dhe Kur'ani dhe është herezi. Kjo protokoll kuptohet dhe zbatohet keq se unë mjeku brenda këtij protokolli me të cilin mjekohet, po them ulçera, për rastin konkret, unë mund të ndryshoj diçka, sepse ky smur ka këtë arsye, ka këtë shkak që unë devijoj, po e arsyetoj në kartel. Edhe kur vjen kontrolli, unë e kam të arsyetuar pse kam devijuar nga protokolli. Në rastin konkret, është një gjë krejt tjetër që po kërkojmë ne, por e studioj, hipoteza zero nuk vepron. Hipoteza alternative vepron. Po mirë, kush e përcakton protokollin? Se kjo është një sëmundje e re. Protokollin, për jo, protokollin e studimit që kërkojmë ne. Protokolli. Jo, patjetër, po duhet dalë tek kjo, tek pretendimi i Brataj. Pra nuk është një protokoll. Pra ai supozon që ne kemi një protokoll dhe preparati juaj i përgatitur nga ju. Nuk është tuaj, nuk është pjesë. Unë nuk mund ta studioj. Po kjo është një sëmundje e re ama. Kjo nuk është një sëmundje që ka 100 vjet. Protokollet e trajtimit të Covidit janë marrë nga orientimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Pra, që ta ketë qartë publiku, mjekët shqiptar, Komiteti i Ekspertëve, Ministria e Shëndetësisë nuk bën protokolle, po e merr me kopje i dhe merë, ngjit edhe i zyrtarizon. E kopjon dhe ngjit dhe thotë kjo është dhe në këto protokolle, kjo Ministri i Shëndetësisë ka gabuar në fillim, sepse u futën që i smuri dhe vazhdojnë edhe sot praktika e përditshme në ambulanca, në sistemin ambulator vazhdon që tius dolet test pozitiv me Covid, mjeku të thot antibiotik edhe dexametazon. Për gabimin më të madh,
antibiotikët intravenoz të kombinuar 2 edhe dexametazon intravenoz. Për mua si farmakolog, këto preparate duhet të jenë, mund të përdoren për të sëmurë të caktuar në kushte të caktuara, por në kushte spitalore intravenoz. Jo në kushte familjare. Pa hyrë në detajet tepër teknike. Por kush më thot nga të gjithë anëtarët e komitetit që kortizoni vepron kundër virusit? Jo. Përkundër, duhet të jepet për efektet antitoksike. Antibiotiku vepron? Jo, duhet të jepet vetëm në rastet kur ka mbi infeksion bakterial të verifikuar. Ndërkohë, filluar që në fillim, shtojmë edhe ulin e frenojmë përgjigjen imune të këtij të smuri, shtojmë edhe disa efekte anësore të mundshme. Dhe një efekt anësor që nuk e kanë parë akoma Ministria e Shëndetësisë dhe anëtarët e Komitetit Anti-Covid është që në Shqipëri tash shtamet e stafilokokut, të gjithë streptokokut, të gjithë mikrobëve të tjerë janë bërë rezistent. Dhe neve për shkak të primit me antibiotik, të përdorimit masiv, un kam parë antibiograma të marra nga fyti, ku nga 20 antibiotik vetëm njëri dilte për shans pozitiv, i sensibël, të tjerët rezistent. Por nga këto mikrobe rezistent që tash i kemi në ambient, kur të smurëm unë ti ai fëmia tjetër, me se do mjekohet, skema antibiotiku që ishte një armë relativisht efikase për të smurë rënd me infeksione bakteriale, tash ka dalë jashtë përdorimit në Shqipëri. Shqipëria është një provet eksperimentale. Po ti kthehemi pak edhe njëherë protokollit, profesor. Pra, kjo është një sëmundje e re. Kur të paktën nga Italia që ne e kemi ndjekur, se e kemi më afër dhe mediat na e përcjellin më shumë Italinë, në mars të vitit kaluar, mjekët italian provonin gjithçka që mundeshin. Sepse janë, pra mëndi, nuk thoshin janë open mind, janë mendje të hapur. Janë mendje hapur pra. Po. Pra këtu duhet dal pra. Pra nuk është se OBSH-ja na komandon, jo, ne. Jo, OBSH-ja na jep orientim. Por ne nuk kemi ndonjë detyrim të bëjmë eksaktësisht çfarë thotë OBSH-ja. Atë linja udhëzuese e para kjo. E dyta, vetë OBSH-ja në DNA-n tim e ka ndryshuar disa herë qendrimin për disa prej barnave. Sipas rezultateve. Po sigurisht. Pra, unë kujtoj që hidroksiklorokina u konsiderua e suksesme në mars-prill, në maj u shpall e pavlefshme, në qershor revista The Lancet që e kishte publikuar studimin e tërhoqi dhe kërkoi ndjes, dhe nga qershori i vitit kaluar, hidroksiklorokina po bën me vështirësi rrugën e rikthimit në normalitet. Italia e ka pranuar të përdoret si bar në dhjetor, pasi e kanë kërkuar 1500 mjek italian me peticion përmes revistës La Repubblica. Ësakt. Falni revistës Panorama, në shtator. E njëjta histori me ivermektinën, se do të kemi edhe një jurist që më shpjegoi edhe një dy detaje të tjera për sa i përket të drejtave të pacientit. Ivermektina po luftohet për ta futur, po futet me vështirësi në disa spitale, më në fund ka hyrë në Europë, ka hyrë në Belgjikë, në Gjermani, ka ardhur deri në Maqedoni. Pse në Shqipëri rrin kaq strikt dexametazon remdesivir. Dexametazon remdesivir në një kohë që remdesivirin publikisht OBSH-ja e ka distancuar në shtator. Kjo është ai koncepti, jap opinionin tim si individ, si specialist, si mjek me këtë eksperiencë që kam. Duhet krijuar ajo që database të dhënat të futen, edhe ato të interpretohen dhe të debatohen ndërmjet specialistëve. Për një mjek X preparat, preparati A të themi. Si duhet të vlerësohet? Duhet të vlerësohet me anët pozitive dhe me anët negative. Çfarë humb, çfarë fitoj? Dhe në këtë balans, ky balans quhet profili i sigurisë. Pra këtë profil sigurie që a vepron hidroksiklorokina vepron, pa ka profil sigurie jo të mirë në krahasim me një tjetër, sepse në të smurët që mund të kenë një problem kardiak, një aritmi, një elektrokardiogram anormale që ai vetë nuk e di, duhet bësh regjistrimin. Që ta shikosh, aty e mund të provokoj aritmira, probleme kardiake. Pra vjen në balancë dhe del zgjedhje e tretë, jo zgjedhje e parë, po jo se nuk vlen, vlen. Pse s'është në Shqipëri? Ktu është që nuk duhet vendosi politika. A ka të drejta pacienti? A kemi ne një kartë të drejtave të pacientit, se unë kam lexuar një dokument që teorikisht ka. Por sa zbatohen dhe si kuptohen këto? Po 6 muajt e parë të trajtimit nga marsi deri në shtator e tham që të smurët me Covid janë trajtuar si të burgosur të kohës së verit, si në komunizëm. Veç asaj, po unë mendoj që nëse unë shkoj në spital, do në nivel botëror, në këto politika është raporti midis interesave të industrisë farmaceutike, lobingut që bëhet të bëhet e detyruar
vaksinimi. Por edhe në qoftë pse duhet bëhet i detyruar vaksinimi, ti referohemi rastit të doktoresh Dhuratës. Me IgG, pra e mbrojtur shumë më tepër nga çdo ta mbroj një që është nga zeroja i rrezikuar, bën vaksinën, do i shkojë 20-30, nuk i shkon më lart. Ky ka reaguar me këtë aerozol 127. Janë dhe të tjerë që kanë reaguar 40, 50, 60, 80. Duhet studiuar për sa kohë zgjat. Pra është më mirë të marr këtë aerozol. Në eksperiencën tonë shkon 6 muaj shkon, po duhet i ndjekim. Atëherë po të studiohet, themi a e zëvendëson vaksinën? Po më duhet të kush ka profil sigurie më të mirë. Kjo është thjesht burokraci që nuk funksionon, është pa aftësi e mjekëve apo është keq dashje? Më falësh, nuk më falësh doktor jo, që po shkoj kaq larg. Jo, po shkoj te keq dashje. Nuk është e mjekëve. Këtu duhet të kemi përballë politikë bërësit. Pra ju po thoni që mjekët janë në presion politik për të mos përdorur preparate që shpëtojnë jetë? Por, në qovë se unë jam mjek në ambulancë, një mjekuj, s'po të them emrin, në firë, përdori këto. Do të në heqish nga puna, thë? Jo, e të bërështë. Pra, nëse unë sot jam në spital, me Covid, pa. Dhe marrë vesh që ekziston përzirja juaj, dhe i them mjekut, ilaçet që më ke dhënë deri tani nuk më kanë vërë efekt, unë dua këtë përzirje. Ma japin apo nuk ma japin? Në mënyrë absolute jo, sepse miq edhe shok të njohur që vinë e kërkojnë, ky është preparat i paregjistruar akoma. Po. Vinë ma kërkojnë, urdhëro. Po e kam në spital, mos ma merr se e bën dëm, pse do ta nuk të lejojnë ta përdorësh në spital. Në mënyrë absolute jo. Po ato që janë barra të njohura të pranuara, ivermektina apo hidroksiklorokina? Jo, në në DNA-n time, mbas e gaboj, po me nuk të drejtë duhet të pengohem unë si pacient, kur unë jam duke vdekur, unë duhet i përvoj të gjitha. Këtu është opinioni publik dhe këtu është vlera e pak të në këti emisioni që po zhvillojmë sonde, që duhet të zgjerohet, të bëhet lobingu sensibilizimi që politikat tërhiqet, thotore, fjalën e kanë specialistët. Do respektoja debatin me profesor Tritanin, Kalon. Ato që do i kishim mendimet përbashkë ta të qëndrojnë, ato që janë të kundërt në këtë emision, ato që janë ka pranuar. E drejta e tij, një mjek tjetër cili do qoftë. Jo, me sa kuptoj, pra, nuk dëshiron të flasë derisa të mbarojnë zgjedhjet. Po ç'i lidhje kanë zgjedhjet? Po me sa duket është i lodhur me ndërhyrjet e politikës, atë nuk do të përzihet në. Po jo, unë nuk do flas për zgjedhjet, nuk do flas PD, PS, LSI, do flas vetëm për trajtimin e Covidit. Do flas për organizimin spitalor, për organizimin shëndetësor. Për këtë do flas gjithmonë, do jem gjithmonë opozitar, pra për të përmirësuar këto të meta që unë konstatoj. Ato që konstatojnë a janë ashtu? Jo. Duhen edhe mendime tjera. Një mendje hiç mendje, duhet tre mendje që të bëhet mendje tamam. Unë ju thash profesor që në fillim të kësaj bisede që kam ftuar dhe një jurist që të na ndjek dhe për të na thënë nëse ka vend për të diskutuar për shkelje drejtave të njeriut apo jo në këtë rast. Është një avokat i ri por i njohur, i suksesshëm që quhet Redon Meksi. Nëse ai do të jetë i gatshëm tani për të komentuar, unë do doja që dëgjoja opinionin e tij. Mirëmbrëma Redon. Mirëmbrëma. A e dëgjuat bisedën? Po. A shikoni ju shkelje të drejtave të njeriut në raport me trajtimin e pacientëve me Covid në spitale dhe jo vetëm? Po më shumë fokusi është te spitalet natyrisht. Në këtë pjesë flasim për shkelje të drejtave të njerëzit. Tek pjesa që nuk lejohen të takojnë familjarët, që nuk marrin ilaçet apo që nuk testojnë ilaçet e reja. Domethënë se janë për të drejtë do doja një opinion nga ana juaj. Dakord. Pra, duke u referuar kartës së pacientit, kartës së drejtave të pacientit, mendoni se po shkelet është shkelur gjatë vitit 2020 dhe në këto 2 muaj të parë të vitit? Duke qenë se jemi para një infeksioni viral që nuk e kemi njohur më para, atëherë logjikisht dhe ligjërisht sot që flasim është lënë në dorë ekspertëve. Në fakt, ekspertët me çka kemi vënë re janë politikë, nuk janë ekspertë real. Mund të kenë dhe ekspert real, por i bindën politikës. Ato po thonë që neve kemi këtë list barnash që jemi këtë protokolli që përflisi disa herë, të list barnash të që kemi si udhëzim nga OBSH-ja. Nga OBSH-ja nuk kemi asnjë detyrim ligjor të marrim asnjë gjë. Do thonë është thjesht udhëzues. Qoftë nuk përdorim asnjë nga ato barnat, nuk mbajmë përgjegjësi, apo qoftë se përdorim të gjitha, prap jemi brenda udhëzimit, por jo se ka vlerë. Protokolli jon është i caktuar ligjërisht nga neve, nga agjencia barnave që përcakton, nga shkencëtarët tonë që vendosin se kush barn është i duhur ose jo për të përdorur. Dhe tani do të ngelemi domethënë tek pika që pse nuk provojnë të rejat. Kjo nuk është në dorë doktorit që është brenda spitalit. Kjo është në dorë të agjencisë barnave, cili nderuari mjeku Boçari paska dërguar dhe emailet
dhe preparatin për ta testuar, që në fakt çfarë do i kushtonte ta testonin, nuk e kuptoj. Por në fund fundi ato vendosin protokollin dhe ja kalojnë mjekut. Mjeku vet personalisht nuk mund të japë një ilaç jashtë protokollit, sepse në rast se ndodh një vdekje, po marrim rastin, mund të fajsohet si për mjekim jo të rregullt. Do të thonë si pasojë mund të akuzohet ai për vrasjen e personit. Ma kupton, për vdekjen. Prandaj nuk mund ta marrë përsi për përgjegjësinë. Ti do të thua që okay, kanë bërë betimin e Hipokratit dhe duhet bëjmë për të mirën e pacientit. Jo, do ju them çfarë ka ndodhur në botë, se nuk e diam dëgjuat kur fola për pjesën e Italisë, po mund të them të rastet e Amerikës. Dakord, pra... kanë bërë ato se janë më guximtar. Kjo nuk do thotë që është saktë. Do të thonë në rast se do të ndodhë diçka pacientit, ato mund të marrë përgjegjësim ato që bën. Patjetër, po mjekët që e kanë bërë tradicionin në Itali kanë qenë të bindur për rastet se kur do të përdoret hidroksiklorokina dhe e kanë përdorur me sukses. Edhe pse nuk e kanë pasur protokoll, i kam lexuar edhe unë këto. E kuptoj. Po prapë kam marrë si për tjetër, kemi dy raste në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në janar, rasti i parë në New York, një grua 85 vjeçe e shtruar e intubuar në reanimacion me një ivermektin i fillon përmirësimi, rikthehet në pavion. Në pavion ja ndërpresin ivermektinën se i thonë nuk e kanë protokoll. Zonja u përkeqësua, familjarët e çuan çështën në gjykatë dhe gjykatat amerikane në këtë rast veprojnë shumë shpejt. Brenda 24 orëve gjykata mori vendim, pacientit t'i jepet ivermektin dhe avokati i palës Padice, pra i familjes të smurës, doni dhe tha që në përvojën time 37 vjeçare është hera e parë që gjykata detyrohet të marrë një vendim të tillë. Dakord, përfundimisht prap gjithsesi ai dërgon gjykatë, vendosi gjykata, domethënë mjeku i spitalit në bazë protokollit të marrë nga FDA-ja amerikane ka vendosur që mos ta japi atë. Më kupton? Në fund fare ishte gjykata që vendosi që urdhëroi mjekun apo spitalin. Nuk është se u dënua gjë ai mjek që nuk i dha. Jo, nuk janë të ndaluara, jo, nuk jemi kuptuar bashk. Nuk janë të ndaluara as ivermektina, as hidroksiklorokina, por nuk një mjek e jep, një mjek nuk e jep. Nuk janë as pjesë për protokollet udhëzues të OBSH-s. Apo tani po i referoni prapë OBSH-s, por unë po i tregoj rastin që Amerika dhe jo vetëm Amerika nuk e pyesin OBSH-n. Po normal që skepse ta pyesësh, se nuk ka detyrim ligjor për ta pyetur. Po pra, tani që thot që flasin nuk ka. Po shqiptarët, pse mjekët shqiptar fshihen pas OBSH-s? Po tani kjo nuk është, nuk di ta them unë pse fshihen pas OBSH-s, se nuk kanë asnjë ekspert që punojë realisht, çfarë them, kjo është mendimi im. Sepse nuk duan të bëjmë punën e ekspertëve, duan të bëjmë politikane. OBSH-ja është orientuese. Po pra. Nuk është obligatorë, nuk është vendim gjykate. Që detyrimisht nuk është kushtetut, nuk është ligj. Tani unë duhet ta pyes. Orientuese. Duhet ta pyes avokatin. Unë a shkoj dot në gjykatë në Shqipëri nëse ky pacient amerikan edhe të them dua ivermektin? Mund të shkosh. Mund ta tentosh më? Mund ta tentosh? A do kur ti vjen rreth gjykatës nuk e di ma ke dalë apo jo nga spitali. Jo, mirë, është çështje tjetër, është çështje tjetër burokracia që kanë gjykatat tona, atë e di. Jo, pyetja është gjykata tona, gjyqtarët tanë, a kanë ti mund të shkosh si qytetar, si organizat, por gjyqtarët tanë a kanë këtë status, këtë statur që ta analizojnë këtë edhe të marrin një vendim ashtu si do të ishin ekspertët kanë brapa, do të ishin ekspertë. Gjithsesi nuk është puna vetëm ekspertëve, kjo është punë të drejtë, sepse ai thotë unë dua të marr këtë ilaç për trupin tim, unë dua të shpëtoj jetën time, dhe unë mendoj edhe maj përgjegjësinë vetjake, thotë ai personi, do thonë ajo gruaja e moshuar që po flasim. Besoj unë që avokati i tij ashtu duhet të ketë vepruar, po të mbaj unë përgjegjësinë, vdi që është e imja. Do thonë unë firmos që duhet të marr këtë medikament që ju do thoni që nuk bën punë, por e marr mbi kostën time. Kjo do të ishte drejtë të ma lejoj kushdo, se s'ka pse të më thotë jo. Është trupi im, vendos unë në fund fundit. Po propozoj si ta ndodh realisht. Në Maqedoni ka ivermektin, në Kosovë ka hidroksiklorokin. Unë i kam blerë të dyja. Po i kam blerë jashtë Shqipërisë. Ju i keni blerë për t'i pas rezervë. Po unë i kam pasur për të thënë njerëz që ekzistojnë para. Ekzistojnë, po pa pjetë që unë nuk kam përdorur as njerëz se s'kam pasur nevojë. Dhe po të ndodh do të marr përzierjen tuaj, nuk do marr as hidroksiklorokin. Jo, për mua pyetja për avokatin është kjo. Në qofë se më dëgjon qartë avokat. Në qofë se unë qytetari jam i shtruar në spital, sepse u rëndova, dhe kërkoj që të përdor këtë aerozol anti-Covid, që ka përgatitur grupi jonë. Spitali nuk më lejon, a duhet më lejoj në bazë të kartës drejtet e të njëriut, sepse në qofë se unë do operohen... Në them që jo, sepse nuk është njohër fare, a i që përflasim, aerozoli juaj nuk është registruar si medikament.
Do të thonë, unë si mjek që veproj brenda spitalit, mbaj përgjegjësi dhe spitali. Jo, përgjegjësinë e vendos unë firmë në smuri. Them bjerë ta firmos që unë dua ta marr këtë. A kam të drejtë ta përdor? Me përgjegjësinë time. Mua ke të drejtë. Do të thonë, edhe unë do mendoj, do të është debati i gjerë, nuk është se mund ta zgjidh unë duke thënë që po lejohet apo jo. Jo, opinioni juridik. Opinioni im është që po, do të më lejosh që të shkem atë. Sepse unë i smuri, kur do operohem, apendiciti njërën tjetën, unë ose ai kujdestari im do firmosi për normal, operacionin. Normal. Kur unë dua të dal, mjeku më thot mos dil nga spitali, unë dua të dal për arsyet e mia subjektive, unë firmos në kartel, dal me përgjegjësinë time. Atëre, pse mos firmos, dua ta marr këtë mjekim alternativ me përgjegjësinë time, pse të pengohem? Jemi përballë një pandemie, do ishte përgjigje e këtyre, më kupton? Dhe është nuk e rreziku vetëm i joti, është i gjithëve. Prandaj do të kurojmë sa më mirë. Siç e kanë bërë të gjithë veprimeve që kanë marrë, gjithë masat që kanë marrë kanë qenë me pandemi nga pas, do të thonë që jemi në të mirë të shëndetit. Dhe në fakt kanë ndaluar dhe kufizuar shumë të drejta apo dhe shumë ilaçe që mund bënin punë ose mund testoheshin të paktën të bënin punë, a bëjnë apo s'bëjnë. Se kemi tani kemi njerëz që janë te masë rënd të smur, pse mos t'i provojmë? Ti po shef që kemi parë që intubimet në Shqipëri pak a shumë fatkeqësisht shumica kanë vdekur. Atëherë pse mos provojmë një alternativë tjetër kur shohim që kjo nuk po ecën? To nuk duan provojnë, janë okay me ato që bëjnë. Kastrilot që po thoje pak më parë se më ndërpreve. Tani tek pjesa tjetër kemi ty të ndodhi, ai thotë është ti në përgjegjësinë time, sepse je në institucionin tim dhe unë mbaj përgjegjësinë që se ti ndodh vdekja për fajin tim. Ka dhe një problem tjetër që ndodh. Do të thonë në Shqipëri që un kam parë që nuk bëhet. Tu nuk bëhen autopsitë. Lexova para kësaj javësh një artikull të Bardhyl Çipit, që është mjekologjor, ekspert mjekologjor, që fliste për të pjesë që nuk bëhen autopsitë. Dhe më thënë, ne nuk përshojmë që normalisht, se mund të përmendime, ti duke qenë se ndodhesh brenda institucionit shtetëror, ke detyrimin të bësh autopsinë, se në base mund të jesh ka qenë ti shkaktar, dhe autopsia e bëdhe një të burgosur këtë vdes në burg. Po, kjo ishte opinioni i Bardhyl Çipit, pa. Po, është sakt, sepse je brenda institucionit shtetëror. Dhe thonë, ti e ai që mban përgjegjësinë, unë kam ardhur tek ty dhe ti e ai që mban përgjegjësinë. Normalisht që në mund vdesin, por do më japësh kaqet pse vdiqën. Dhe nuk janë nga mjekimi i keq, por janë arsye natyrale. Të smundjes x y. Ne sot që flasim nuk bëjmë autopsitë. Që është e frikshme. Po kemi... sipas jush është thjesht detyrim i shkelur nga ana e shtetit apo duhet me dorë mos ta kërkoj familja? Për mua do të kisha bërë vetë shtetin, ne jemi përballë një pandemie, që ne nuk kuptojmë do të thonë se si po vdesin njerëz, po vdes nga zemra, po vdes nga mushkëria, po vdes nga pikse e gjakut, kemi një tuf teorisht që levizin në për internet, njerëzit në dhe informacionin nuk e dim ta zgjedhin kush është i sakti dhe kush jo, dhe shkenstarët tonë, që normalisht janë të pavarur, nuk varen nga si institucion i huaj, as nga OBSH-ja, nga skush, do vepronin vetë, dhe ka dhe detyrimi ligjor vepronin vetë, si agjensia Barnave, si këshilli teknik, bëj studimet e saj, s'ka pse të merret me studimet e vendeve tjera. Shkencëtarët tonë fakti kanë rënë qylit, presin në urdhrat e shefit, mbretit nga sipër, dhe vazhdojnë zgjedhin po, bëjnë atë që bëjnë. Avokati ka shumë të drejtë këtu, ky duhet jetë detyrimi i shtetit, autopsia, sepse analiza autoptike vërteton nëse ky smur vdiq për shkak të gabimeve diagnostike dhe terapeutike apo ato janë në rregull dhe vdiq se ka dhe vdekje. Normal. Ka të drejtë avokati, faleminderit. Dakor, ju faleminderit avokat Redon Meksi. Shpresoj të ju kemë sërish të ftuar. Pse jo? Ju faleminderit. Atëherë i rikthehemi se kemi pak minuta, i rikthehemi edhe njëherë aerosolit. Po. Që ta kuptojnë njerëzit aerosol, çfarë do thotë pra si merret ky preparat, se ju keni sjell edhe video të personave që janë duke administruar këtë përzierje bimore. Në qoftë se mund të ndryhë gjatë kohës që do, mund të na jepni ndonjë video. Po, atëherë do të kërkojmë regjisë atëherë të na shfaqë video dhe ju qëndrojmë tek video që doni ju edhe e komentojmë. Ku të doni, s'ka rëndësi. Njëra prej tyre. Numra telefonash kam 10ra qindra. Ja, ky person është me duke administruar përzierje. Pra aparati i nebulizator që quhet ose aerosol, që shumë familje e kanë në shtëpi. Jam duke i bërë avull me solucionin me aerosol të përgatitur. Kalimi, Çalimi është i prekur me Covid. Ka dalë pozitiv, ka qenë me temperaturë 38-39. Dhe është hera e katërt që ja përdor këtë solucion. Ka arritur sot temperatura 36 deri në 37.2 ka shkuar. Dhe për mua kurdo që është i prekur nga Covid duhet ta përdorim me patjetër. Falenderoj doktorin. Halimi është një person që nga dje që ishte poshtë 90-sh sot,
Që e qik të gishti? Halimi reagoj shumë mirë, sepse nuk me një herë e filloj aerozolin, reagoj shumë mirë, nuk pati nevoj. Pra, 90, 90, 96? Ky është nivelli oksigjenit në gjak? Ne jemi shumë të knaqur nga ky oksimetria. Solucion që po i bëjmë. Po ishte poshtë 90-s te 90-a. I rekomandoj të gjithë ata që janë të prekur dhe një herë të ta përdorin me patjetër. Faleminderit doktorit. Po. Domosht nga personat që reagoj mirë nga mjekimi me aerozol, ju dominua temperatura me një herë dhe u rrit oksigjeni, filloi rritja e oksigjenit. Tani s'kam komunikuar më, domosht që kur normalizuam me parametra normal 97-98. Po, dhe kjo zonja po bën të njëjtën gjë. Të njëjtën gjë. Pra është një shumë komode. Po duket se keni edhe dy mjekë të tjera që e kanë përdorur. Po. Madje edhe është... edhe një drejtor i Institutit Drejtori Institutit të Këpjeve Veterinarisë, Petro Gjoni, po. Po, është edhe një është nga autoritetet shkencore të kohës. Kjo është zhurma normale që bën aparati apo jo? Po, kjo është zhurma aparatit. Pra shumë e thjeshtë merret në kondita ambulatore nga çdo familje. Ky është profesor Petro Gjoni, ish drejtori i Institutit Kërkimeve Veterinare, është nga autoritetet shkencore të kohës. Pra që ta kemi qartë njerëzit po që ka emër dhe me mbiemër dhe figurë është 80 vjeç tash në moshë aktualisht flasim. U diagnostikua me Covid. A vizita që filluan më një herë antibiotik dhe dexametazon intravenoz. Fati i keq dhe fati i mirë i tij që e bia punon në institutin e kërkimeve institutin e shëndetit publik bashkë me ti me shoqje që e kishte dëgjuar. Ky brenda 3-4 ditëve psoi një rritje të glicemis nga dexametazoni që merrte, një diarre që u detyrua të ndërpresi, komunikon e bia me mua, fillon preparatin, thosh duhet të ndërpresi ato, i ndërpreu, i ka ndërprer per forcë me detyruar ta. Filloi mjekimin me këtë, u përmirësua shumë mirë. Pra 80 vjeç dhe e kaloi për bukuri me përzierje bimore. Mund të komunikoni edhe me këtë dhe me të bjen. Po. Jo, personat flasin të gjithë me emrin në bjemën e vet. Ja, po. Ta regjia se në fillim të gjithë prezantohen. Zonja është Monika Kocaqi, po ta dëgjojmë. Monika Kocaqi, jam 43 vjeç dhe banoj në Tiranë. Pak më fort audio na mundet. Në janar të këtij viti rastësisht dëgjoj në emisionin e gazetarit Rezar Xhaxhiu që një profesor, zoti Gëzim Boçari, bashkë me ekipin e tij kishin arritur që të zbulonin një mjekim kundër Covidit, i cili ishte tërësisht bimor, dhe ajo çfarë ishte më interesante dhe që më tërhoqi vëmendjen, kishte bëta me fakti që mund të merrej lehtësisht në kushte shtëpie, mjafton të kishte një aparat aerosoli. Them të drejtën, bëra kurioze, hyra lexova më tej për jetën. Ja, sa që po trajtohet, ka ca probleme, po edhe ajo po shkon shumë mirë. Po ndoshta pak mbi pesh zonja? Mbi pesh po. Këto që unë gjerët vogla. Jo, jo, po nga që është rendidur të shkacjet që e rëndojnë situatë. Ka pasur më duket edhe kjo probleme alergjike, po nuk e kam kujtes. Se po ju pyes ju nga që audio është pak e dobët, pra dhe. Rëndes në frymëmarrje. Në fakt unë jam natyrë alergjike dhe vuaj dhe nga laringjiti pra, dhe për hir të sigurisë alergjike zonja. Alergjike para, është problemi. Nuk e identifikova që mund të ishte problemi. Mendova që ishte problemi i përvitshëm që unë kam në këtë stin të vitit. Por një garanci relative. Mbas ditës së 5 me temperaturë të lartë sigurisht që bëra kontrollet e duhura dhe sapo rezultova Covid pozitiv. Ju nuk e dini numrin e saktë personave që janë shëlluar deri tani me këtë preparat. Kanë qenë shumë të pak dhe ata që nuk janë shëruar ose shumë pak dhe ata që nuk kanë shkuar mirë. Jo, po them për statistikë, janë mbi 200, mbi 300, se herën e parë që jemi takuar bashkë, kene thënë janë mbi 100. Nuk e kanë kaluar 200, jo. Janë rrëdhull 200. Një njeri jam që ndjek, që të bëj për para? Nuk karikoj do të duhet rri me celularin gjithmonë në prizë. Ja dhe një pacient tjetër që keni trajtuar? Jo, është i njëjti, po regjistrim tjetër, kaloj. Jam një pacient... A ndroj regjia, të vetë gjë tjetër. Doktor, ju keni bërë një email, dhe unë e thash për parë që e kam për parasyve, keni bërë një email shumë gjatë, shumë sqarues me detaje, ja, e keni sqaruar përshkrimi ç'është medikamenti si përdoret. Po. Edhe këtë ja u çoj. Kush më merr telefon? Unë nuk jam i fushës, e kuptoj fare mirë të gjithën këtë. Pra, këtë informim unë ja u dërgoj të gjithëve që të kursej kohën time për veten time, po edhe ai ta ketë shkruar, se ta thash një gjë, po këta që janë me Covid janë të hutuar. Ja thuaj një gjë harron. Pra ju keni përgatitur, regjia mund ta kaloj thjesht se nuk e lexojmë dot tani, por vetëm të kaloj e gjitha ngadalë. Ju ja keni bërë dhe me shkrim njerëzve, duke i thënë si merret me detaje. Këtë ja nis me WhatsApp. Çfarë duhet të pres? Dhe tani faleminderit për këtë emision, sepse do i them shikoni te ky sit i emisionit tuaj dhe i gjen të shkruara.
Pra, kur aerosoli fillohet shpejt, jep rezultate shumë të mira, kur fillohet shpejt dhe ismuri nuk ka marrë medikamentet grupit kortizonikve, që e thatë më parë, ose antibiotik, që në 8-12 orët e para, temperatura zbret 9-38 gradë. Pra, 8-12 orë pas trajtimit, fillimit të trajtimit dominohet, me këtë përzierje. Sepse dominohet piku i mediatorëve të inflamacionit. Por ju thoni që është kush që të mos këtë marrë antibiotik ose kortizonik. Pse? Po ka marrë kortizonik, është i frenuar imuniteti. Po ka marrë antibiotik, është i frenuar flora e zorrëve, dhe zorrët janë 70-75% e imunitetit. Pra ke marrë minuse. Ndërkohë që s'ke nevoj për ato. Duke marrë këtë, e ke hapur çadrën, nuk do të lagi shiko, ose do të lagi shumë pak. Pra, ajo që ju thoni njerëzve, nëse dalin pozitiv, të mos e filloj me antibiotik, të mos e filloj me kortizonik. Ta provojnë, ai që do. Ta provojnë këtë, ose... Ai që dëshëron, se është me dëshirën e smurë. Pa dëshim. Unë nuk jam i mbrojtur nga ligjit. Po jo, po ju, edhe në fillim më thatë që në përgjithësi, nuk i rekomandoni me njëherë bombardimin me intravenoz. Ju e thatë disa herë. Ajo është gabim. Që nuk duhet përdor antibiotik jo, dhe kortizonik intravenoz. Në qoftë se një i smurë, qytetar X, hedh në gjyq mjekun e ambulancës që i ka dhënë që në fillim antibiotik dhe kortizonik, i dalën avokat mbrojtës këtij të smurit, duhet bërë një kazus që duhet ministria ta ndaloj. Ndonse e kanë thënë për televizore, zoti Bradi gjithjerë e kanë thënë gjithmonë, ore filloni me çaj, me limon, me paracetamol. Regjia vazhdon ndërkohë të tregojë mënyrën e përdorimit. Besoj që kjo është e qartë. Pra gjërat janë thënë nga ekspertët, nga antarët e komitetit të ekspertëve anti-Covid, janë thënë, por ka ngelur në kujtesë ajo e para dhe vazhdojnë në për qytetet e tjera me njëherë intravenoz. Diferenca intravenoz dhe nga goja është që intravenoz e fillon efektin me njëherë antibiotiku, por dëmet që ka, sepse arrin pik, dëmet që ka mëlçia, i ka të larta. Dhe mbas 4-5 ditësh po të bëj transaminazat, që janë enzima brenda qelizave të mëlçisë, dalin të larta. Pra ke marr një dëmtim toksik të mëlçisë që do kaloj. Po pse të hash, pse ti fusësh shpulla mëlçisë themi? Dhe ju ndërkohë i sugjeroni të smurve me Covid përveç se i sqaroni me detaje se si përdoret kjo, i thoni që duhet të marrë edhe një kardiospir, pse sepse preken të gjitha organet. Pra edhe endoteli, shtresa e brendshme e vazëve të gjakut, dhe kjo bën që të kemi lëvizje tensioni, rritje tensioni, spazma dhe tendenza për tromboza aty ku ka ndryshime. Kjo salospiri, kardiospiri, mini aspirin. Pra, përbërës me aspirin, po. Para ndalon. Por ka një rast tjetër që mjeku e vlerëson këtë, duhet një diçka më fuqishme. Dhe keni këshilluar edhe dietë? Duhet. Kjo është një gjë. Dieta, do ta kaloj tani do na tregoj pjesën e dietës. Dieta është bazë në çdo smundje, regjimi higjieno-dietetik. Cili është ky regjim? Frymëmarrje sa më shumë të mushkërive, në ajër të pastër, në penxhere. Kështu, në balkon. Sa më thellë. Ekspiracion maksimal, nxjerrje maksimale e frymës, mbushje maksimale. Tjetër, rekomandoni ushqimi. To që janë shkruar. Pra, plotësimin me vitamin D, a mund t'ju po, të qëndrojmë pak të vitamina D? Vitamina D, se e ka emrin vitamin sa shuj ka ngelur që në fillim, po luan rolin e një mediatori që është hormon, cilët si hormon, regulon shumë gjëra në organizm, ndërhyrën në funksion e të gjitha organeve, përfshirë dhe të imunitetit, përfshirë dhe mbrojtjen antikancer të organizmit. Dhe për njerëzit që nuk din, merret në mënyrë natyrore nga rrezet e diellit. Rrezet e diellit, japonezët, kur zgjohen në mëngjes, drejtojnë shuplakat, kështu i falen diellit, po në kuptimin biologjik, kjo pjesë sintetizon vitaminën D më shumë se pjesa tjetër e lëkurës. Ajo që është që më çudit dhe zdita shpjegoj dhe nuk kam gjetur shpjegime në literaturë është kjo, që sot njerëz me një nivel ekonomik të mirë, që ushqehen mirë, bëjnë testin për vitamin D në gjak, i del i ullët, ose minimal, po i del i ullët, edhe kanë shqetësimet ndryshme. Ndërkohë ushqehen normalisht, nuk është që kanë mungesa ushqimore, që s'kanë të hanë. A mund tjetë kjo mungesa e diellit? Jo, s'është se jenë edhe në Egypt, në Dubai, në këto vëndet që kanë diell me bëllëk. Po edhe në Durrës, këtu, ne kemi diell. Pra shka kush mund tjetë? Probabilisht ushqimet OMG që neve
konsumojnë dhe nuk e dim si ndikojnë ato në thithin ose në konsumin e vitaminës D. Më keni hapur 20 tema, doktor, që do doja t'i trajtoja në 20 emisionet veçanta, sepse e admiroj evolucionin tuaj, ekspertizën tuaj. Kjo është roli i medias, po duhet të jenë në debat mendje, por nuk mendje hiç në debat. E dini që nuk na vin në debat. Po vin debat. Unë jam i lumtur që të kem këtu kundërshtar tuaj. Edhe kundërshtar të mi. Po, kundërshtar mendimin tim, jo mua, unë them faleminderit. Po, por apo nuk vin. Kur je kundërshtar i mendimit tim, ke korrigjuar diçka, faleminderit. Do no, paraprakisht për gjithë atyre që edhe në fund të këtij. Unë po tentoj me mjek. Në fund të këtij sqarimi, si përdoret medikamenti, kemi thënë jemi të interesuar për çdo vërejtje. Pra e përdorët po, ju. Po, kam unë në kompjuterin tim. Jemi të interesuar për gjitha vërejtjet dhe sugjerimet e pacientëve që do të pranojnë ta përdorin këtë mjekim. Po them, një vërejtje hipotetike. O doktor, unë e përdora, u mbusha me pushra, më dha alergji. Po, ta sqaroj pse ka ndodhur. Faleminderit, do ta sqaroj, do marr kontakte direkt me atë pse ka ndodhur kjo, se s'duhet ndodhur, po si ka mundësi që ndodhi? Ose tani kemi vetëm 5 minuta, doktor. Duhet ta mbyllim, kemi vetëm 5 minuta të fundit, të kemi sa më koncis. Ju i keni dërguar email, e keni sqaruar komitetin e ekspertëve, ministrin e shëndetësisë, zëvendësministrin. Me ministrin jo, unë vetë jo. Një koleg tjetër. Zëvendësministrin. Ka folur me zëvendësministrin, kanë folur edhe më thënë protokollin. Unë jam i bindur që gjatë luftës së dytë botërore, kur ai që shpiku Katyushën ose pati idenë për realizimin e Katyushës, shkoi edhe ja tha atyre që duhet t'ia thoshte, ata kanë qenë shumë entuziast. Për një njerëz që po ju sjell një armë të re në një luftë që ata nuk po e fitonin dot, sepse ishte ofensiva gjermane. Çfarë do kishte ndodhur nëse ati inxhinierit që propozoi prodhimin e Katyushës do t'i thuhej që shko mor gomar se nuk merr vesh ti nga kjo punë. Nuk i kemi në protokoll Katyushat. Janë vetëm tanket, avionet dhe topat, asnjë armë tjetër nuk pranohet. Në atë kohë ishte patriotizmi në komandë. Pavarësisht se ishte ndar kampet. Sot është e kundërt e patriotizmit? Sot është politika në komandë, politika ka më duket paran ose duhet kem përpara politikanët që ti them. Ti u bë atyre kritikën, mos i kritikoj. Në momentin që ju e keni prerë shpresën nga qeveria, që do të keni mirë kuptim nga qeveria për këtë gjë. Nuk e kam prerë shpresën, jo, në opozitën. Me opozitën e kam tentuar duke i propozuar kryetares së Shkodrës që na krijon mundësinë ata bashkiakës Voltan Ademi. Voltan Ademi na krijon mundësinë. Ata që dëshirojnë, ne ofrojmë medikamentin, cakto një mjek dy, inform consent të firmosin të smur që po duhet ta bëj. Protokollin ta bëjmë bashkë, ata ta studiojnë, bëjmë një rast. Doli kështu si pretendoi unë, do themi rastësi. I dyti rastësi, i dyti rastësi. Ka kompetencë ta bëj kryetaria e bashkisë këtë gjë? Po, them në kuptim, më that EPD-s është Voltan Ademi. Atëre ka kompetencë. Ose vetëm ajo është nga 61 kryetar të bashkisë. Në rregull. Atëre një mjeku që e ka këtë bindje, i thot po duke jo pyetja kishte të bënte më tepër me këtë, mjekësia jon, nuk e di se si është organizuar në provincë, autoriteti është i vendit, i asaj i atij qarku apo saj bashkie apo është autoritet qendror i deleguar? A nuk se nuk e di si funksionon. Asu nuk e di. A nuk e dini as ju. Shkuptim ka... Po çfarë përgjigje morët nga Voltan Ademi? Asnjë përgjigje, po asjo. Këtë është pak... Do vim, opozita ka në mjetë të tjere. Kërë flasim telefon, se këtë ide të them telefon. Po. Asnjë telefon, të një tjere. Nuk e morë asnjë telefon. Nuk është interesuar për këtë gjë, as Sali Berisha, as Tritan Shehu, as Groduzi, Partisë Demokratike, as Petrit Vasili, LSI-s. Në qoftë se, këte emision e dëgjojnë këshiltarët e kryeministrit Edi Ramat, më marrin telefon që një takim 5 minuta, qoftë në telefon, qoftë në zyrë me kryeministrin, ti hapet rrugë, ore të studiohet, si studiohet. Çdo medikament, pavarësisht se është alternativa apo është kimikat nga industria, majë e industrisë kimike, studiohet, jepet 30 fishi i dozës në kafshë eksperimentale. Këtu i po të themi jep 300 fishin e dozës. Nuk ka se s'ka pse të ketë efekte toksike. Pse nuk ja shisni patentën një kompanie të huaj? Nuk është se nuk jam unë pronari, e para dhe e dyta, është një nye nga e cila dalin shumë gjëra të tjera me një ndryshim këtu ose ndryshim aty. Pra këtu duhet të kenë patriotizëm, këta që drejtojnë, pra nxjerrin dot emrin e Shqipërisë. Pra një pra ju doni që ky mjekim patjetër të patentohet si mjekim shqiptar. Patjetër shqiptar. Po pse duhet të jeni kaq patriot? Pse të mosimi? Po pse duhet ta duash këtë vend? Çfarë ju ka dhënë ky vend? Sa tash do bëj avokatin e djallit. Ky është vend i mallkuar, ky është vend i nëmur me politikanë të ndyrë. Jo, këtu pikrisht bëhet kjo politikë që të arrihet në këto konkluzione, ata popullit të arrijë këto shqiptarë. Ju s'keni marrë prona, se doja them tani në fund publikut, që ju jeni edhe profesorë i shoqatës
së pronarë, pronësime drejtësi. Jam në kryesinë e pronësime drejtësi dhe përfaqësues, si më thënë, i skenës për të gjithë koalicionin e shoqatave të bregdetit. Dhe pas 30 vjetësh luftë, për herë të parë, para 2 javësh apo 3 javësh, keni marrë një vendim të gjykatës kushtetuese, më në fund, pjesërisht, nuk pjesërisht kemi, një vendim që jep drejtësi. Nuk mund të themi pa e parë, pa analizuar vendimin e zbardhur. Sepse, në qoftë se gjykata kushtetuese do të ketë analizuar... Jo, vetëm se nuk mremi do të gjatë edhe në këtë. Jo, së mremi. Do të ketë analizuar që është detyrimi shtetit një, dhe shteti është detyruar të korrigjoj titujt e pronësisë konform kushtetutës, që është krejt normale, po them 1 dhe 1 bëjnë 2. Atëherë gjykata kushtetuese e ka zgjidhur dhe prona nuk shfrytëzohet më, nuk është më burim korrupsioni, burim i korrupsionit pushtetar dhe nuk shfrytëzohet më për të marrë vota. Doktor, se jam fare deri tash prona ka qenë për vota. Kto janë sekondat e fundit? Do ta mbyllim. Do të bëjmë pra, një jeni patriot. Sa e keni pensionin? 370.000 lekë. Pas sa vjetësh punë? Plus në mjekësi dhe në arsim. 40 e kusur vjet gati 50 vjet. 48 vjet. Pra pas 48 vjetësh punë, një pjesë të madhe e cilave kam edhe një pension shtesë 37 vjet keni qenë pedagog i farmakologjisë dhe shefi i katedrës farmakologjisë. Nuk keni marrë asnjë pronë. Pronat jo i ka qeveria, është bëni përzierje politika PDPS. Po pra, bëni dhe përzierje për çputuar jetë njerëzish dhe nuk ju dëgjon as qeveria as opozita. Dhe jeni pra patriotë. Janë gjëra të tjera, po. Po Shqipëria është e imja, nuk është e politikanëve. Politikanët janë për të përkohshëm. Do largohen në një njollë të zezë që nuk e lajnë dot. Edhe fëmijët e tyre do thon ky djali i ballabanit. Atëherë është koha të themi që koha është e maskarinëve, po Shqipëria është e shqiptarëve. Fiks fare. Ju faleminderit. Faleminderit juve. Doktor Buçari, unë jam i nderuar me prezencën tuaj sot dhe jam i bindur që me një shqiptar si ju Shqipëria nuk do kështë qenë kjo që është sot. Do kështë qenë shumë më e mirë. Këtu përfundojmë të dashur edhe këtë emision, do të shihemi javën e ardhshme. Shpresojmë që sadopak t'ju kemi ndriçuar për faktin që nuk është tuneli i errët, në fund të tunelit ka dritë, por duhet që të punojmë së gjithë së bashku, ashtu siç ka punuar doktor Buçari me kolegët e tij për gjetur një zgjidhje në të mirë të shëndetit të shqiptarëve. Natë mirë.